Dua kafe si do që të jetë ke imunitet, po vetëm të mirë bën. Është e mirë për metabolizmin. Njëni ka dalë të pi dua kafe kampion me çiklizmin, rekordmen njëni që ka pi dua kafe me hipizmin, e tjerë, e tjerë. Ishalla s'ma caro se top po s'keni këtu të bëjmë rrefishatën edhe jena në rregull. Rrefishatën e ke bë edhe i lutem Bredit që e, e rrefishatën që ke bë një emision ku i keni ftum me një port vogël, Ishin katër e, gropa, mi mund ta themi 100 kështu, kile, katër porta, mi po 100 110 kile, po, katër porta, ishin një mis. Misit unë i dhurova topin se ajo është nga Tropoja kuqezi. pa misi të Ajo- dhurohet shpirti, më Misi aty kishte i Shkodran afër, e ka dhe burrin Shkodran. Edhe më thot mu, unë juri, isha kryetari i jurisë. Për me pas se çfarë bë portieri Vllaznisë se gjithë këto sportistët, Misi më thot, na trego zotni kryetar i jurisë, zotni deputet që ke luajt futboll. Ti s'ke shans tjetër aty vetëm me lut Zotin, ai më thon, inshallah po e bëj, ravishatën din zhega. Nrem në ravishat, si që shef, për shans, hy topi aty ku nuk ka birë Jo për shans.